Emri i Gjenetës bën lajm në Kosovë, bën lajm në Shqipëri, por jo për të njëjtin protagonist. Në Shqipëri nuk i eci asgjë mirë me Gjestin, u pa qartë injorimi që ja bëri ai dhe ju desh të merrej me fituesin e Big Brother VIP Kosova. E mbrëm ajo plasi bombën e radhës. Për çka kam fjalën? Përgjimet e Gjenetës, nga bisedat kogja kompromituese me fituesin e Big Brother VIP Kosova Drilonin. Dhe të paktën në këto biseda vret një flert në bisedën mes tyre, ku mundohen dhe të japë sqarime ky fundit për Sarën, që ishte takuar shkurtimisht dhe nuk ishte shkuar për të në Shqipëri. Drilonin brenda shtëpisë nuk është se kemi parë të afërt me Gjenetën, madje shpeshherë kam pasur diskutime të forta. Bokseri këto inqizime nuk është se i ka mohuar, por është arsyetuar se këto ngacmime i ka nisur vetëm pasi ka qenë pak kohë pas daljes nga Big Brother dhe i ka bërë vetëm e vetëm për lojë, duke shprehur se Gjesti nuk ja dha vëmendjen, tash vjen tek Driloni. Unë jam kam një djalë që e njeja shumë mirë, edhe që është publik, njën edhe ju, u ka direkt mas bigit që jove e por, edhe nuk i di që shumë erdhë, po ja kum nis pak me lujt edhe me nguc, hala jam kon big dyqysh me kry, edhe kom dosht me vazhdu me lujt. Edhe ka dit bilet që jam ty lujt, se vetën ka tha, mos pëdon me dal të rruga beje, ti me majt fjallin që ke thonë big a nej knej, ka orë që ashtu, me lujt me ta, me nguc me atë djallin, edhe po, ata e thanë janë ka veç fjall, unë e rri veç me njerës që i du. E në këtë mes kishte si të mos ironizante Edi, një tjetër banor që me Drilonin kishte një shoqëri shumë të mirë, e që kjo shoqëri u presh. Ai ka thumbuar: sa mirë është bërë Instagrami, me një video mundesh me i latë të gjitha gjunahet, duke i hedhur kunja Drilonit për videon e sqarimit që e postoi pas postimeve të Gjenetës, që u bën me një herë virale kudo në rrjetet sociale. Sa mirë u bë Instagrami me një video, mu i lanë krejt gjunahet, e mu i lanë krejt ndjesat, e kërkim faljet, mund është mi bu me një video. Po më vjen shumë mirë, kështu që përshfrytëzoj edhe unë në rastin mi kërku falje tonë flanzave që i kom lyp mi dal